edhe ulu si në karrige. Jo, këtu, këtu, këtu. Peshon këmbë përsëri. Aq. Ulu më në karrige, karrige, ha. Ha. 1 2 3. Go, go. Go, my go. Go, my. Jo, jo, kam. 1 2 3. Jo, hapi krah. Hapi krah, çeli tani. Hapi krah, shipe. Eu dei cum brap. Eu dou do meu prap. Mish këta, mish këta. Nu dua dike prap. Era pa që ndo. Lucio, era pa që ndo ca. Kesh ka që për i. Kita pa që ndo. U të vero me tim duke. Jo, unë sot vero a pa e po. Jo, jo. O, zot. O, se më rëndi kure bëra unë, ti mund t'a bësh e së bërë.